Mëngjesi. Jemi zgjuar shumë mirë. Ti si e zgjuar sot, Bora? Jam zgjuar shumë mirë, shumë mirë. Na trego pak. Pak e lumtur, por e gëzuar. Shumë mirë, shumë e lumtur, shumë e gëzuar. Tani data 6 për mua, 6 maj është një dita më e rëndësishme e jetës time. Këtu e para 4 vitesh dhe një vogëlushe më ndryshoi komplet jetën dhe tashmë unë e quaj veten para e rëson dhe pas e rëson. Si ka qenë jeta ime para Nikit, nuk e mbaj mend edhe në fakt më duket sikur s'ka pasur kuptim dhe tani pas lindjes së Nikit gjithçka më është zbukuruar dhe më ka edhe një shin të bukuroshja. Faleminderit shumë. Edhe për gjithë njerëzit që se dinë, është një gocë shëmbullore, edukuar. Në fakt për këtë jam shumë krenare dhe më emocionon fakti kur flas për atë edhe me ju ndonjëherë që ndodh, sepse jam shumë krenare për atë që për fëmijën që është vetëm 4 vjeç dhe ka një lloj dashurie, perceptimi, domethënë do vetëm të shfaqë dashurinë tek të tjerë, të përshafoj njerëzit, ka një lloj kulture, bën edhe atë lozonjare ndonjëherë ose të turp vajzave. Por jam shumë e lumtur që është një fëmijë shëndetshëm mbi të gjitha dhe po rritet me shumë dashuri nga të gjithë njerëzit, familja dhe patjetër edhe njerëzit që mua dhe babain e saj rrethojnë. Edhe një Niki. Faleminderit shumë. Do t'i them edhe tim shoqi gëzuar për vjetorin e dasmës, burri dash. Se nuk na jepet mundësia që në mëngjes ta urojmë njëri tjetrin, po nga drekat që ku po është fushatë. Fushatë që kemi problem tani. Ka dhe një problem tjetër që ju keni bërë dasmën një ditë tek e cila asnjëri s'do ju kujtohet kur për dasmën tuaj. Ore zero. Gjithë do ta kenë mendjen tjetër vend, do kujtohen vetë, edhe vetë pasi uroj gocën, sigurisht, imagjinoja kanë harruar dhe prindrit që më kanë martuar. Po ditë shumë e rëndësishme sepse përveç faktit që secili e përjeton ndryshe nga eventet që ka, po është dita e Shëngjergjit, që është një ndër ditët që festohet masivisht në Shqipëri dhe është një lloj dedikimi që bëhet në zonën e veriut të Shqipërisë. Ka shumë njerëz që vinë nga emigrimi vetëm të dedikuar vetëm për këtë ditë për të bërë festime shumë të mëdha dhe ne një pjesë të mirë të emisionit do t'ia dedikojmë kësaj dite shumë të rëndësishme që njëkohësisht është edhe ditëlindja e Skënderbeut, heroit tonë kombëtar. Shumë ngjarje të mëdha kanë ndodhur në datën 6 maj, domethënë 6 maj historik edhe i bukur. Ndërkohë, si jeni zgjuar sot gocat e mia? Bora tha e lodhur se është marrë me organizimin. Unë ta besoj edhe nga fundjava kismet. Ta kuptoj, je një prind i denj, domethënë nuk kam çfarë them. Përpiqem që të lumturoj fëmijën. Ne nuk futemi dot në këpucët tua. Se kuptojnë dot 100%, po deri te 70 mund të shkojmë. Imagjino ne thjesht lodhemi duke e dëgjuar. Imagjino të ishim ne shkallë çdo pjesë tjetër. Gjithsesi, domethënë jepet një lloj kënaqësie që ti lodhesh e mendon që ato gjëra po i bëj për fëmijën tim që të kënaqet të kënde. Po, kur shkon në krevat, po kur mbaron, kur fillon dhe kur mbaron, se tani ditëlindjet nisin që një ditë përpara, ditën tjetër festohet, pastaj tjetër është një ditë pas ditëlindjes, se sigurisht do festohesh. Por që gëzime paçim fundjavare, gëzime paçim, se ja, shikoni, jam unë e lumtur, jeni dhe ju të lumtur, për shkak se shfaqim një lloj lumturie dhe të tjerëve. Okej, por ju si ka? Unë jam lodhur shumë dje. Duke soditur kohën. Po, ishte shumë e lodhshme. Mos se erdhe ti dje të më jepje një dorë të më ndihmosh. Po duhet të vetë ofrohesh, ku kisha mendje unë për njeriu. Dhe të vidha unë tek stiçat e vegjël tek këto. Do isha shumë e lumtur se duke paketuar edhe do haja. Edhe do ajo po. Duke ditur që ju keni qef këto paketimet, bravo. Secili nga ju e ka të merituar. Ja, 5.000 do mbeteshin pa që rastje. Në fakt, qiko, më qove një video dje, tek e cila ishte shumë e bukur, se më pëlqyen shumë ato paketimet, edhe sidomos ato njerë që ishin me figura, ato të bardhat. Ato me stiçat. Me stiçat e vegjël, ato ishin fantastike. Ore, fëmijët kanë gust e janë interesant. Më fali, ato paku që na ke sjellë neve, kanë stiça? Po kanë, pra se s'kanë stiça. Ta vëshë në diskutim. Erdhën stiçat. Po. E vëm dhe ne një kapel këtu. Ja u them unë adresën, po sot në orën 10:30 ju pres te kopshti. Po, me shumë qejf. Do kë animator. Po, do kë. Do gëzojmë. Do bëjmë dhe ne si Arushat e vegjël kështu. Ti në një farë mënyre? Ja.
Gjaxhi, o gjaxhi gjatë. Të keqe, po, le të themi që mjafton të lyesh pak me të bardhë dhe këte. Mund të bësh një figurë të ngjashme. Po, është e vërtet, është e vërtet. Gjithsesi fëmia im po të pa, nuk i pranon politikanë, se i ka ardhur politika më e E vërtet edhe kjo tjetra. Ti si u zgjove, si kalove dje? Mirë shumë u zgjova. Nuk e di Si u zgjove i herë, se kjo ishte pyetje dur. Qepenin sot e hapja deri në një farë pike dhe doti që nuk mbante, pa bidhe prapë. Kjo do thotë që ke fjetë vonë. Jo, nuk fjeta vonë në fakt, në 12 fjeta. Jo shumë vonë, po thjesht nuk e di ç'po ndodhte, truri im nuk arrinte dot të bënte procesin e zgjimit. Ishte shumë e vështirë në këtë pjesë të sotëm. Ishte shumë e vështirë që të riaftësohesh asnjë njeri në mëngjes. Mu desh shumë kohë që të merja veten. Ja thua këtë Borës. Po, edhe unë jam duke dëgjuar me shumë bravo. E them butë. E them në një mënyrë goxhat butë. Po, mua më tingëllon sikur më bie me varrem brava kokë. Gjithsesi, domethënë kjo është jeta, është e bukur se ka ngjyra. Kjo është jeta plako, kështu është kur s'ke halle. Kjo është jeta, kështu që jemi në rregull. Unë them që ne I vetmi halli jote është të pish një segafredo. Po, dhe na duhet shumë një segafredo të treve, kam përshtypjen. Na duhet patjetër. Neve gjithmonë na duhet një segafredo. Kjo sot ka nisur pak kështu si lodhet, ne jemi të lodhur edhe duam segafredo për këtu. Bravo. Ne jemi të lodhur sepse kur një nga ne lodhet, ai shumë sa rrim bashkë, shpirtërisht dhe emocionalisht lodhen dhe të tjerë. Imagjino ti kisha thënë që Dion, bëra këtë. Më mirë. Edhe tani ja u thash shumë me lezet dëm. Që ishte qef, po. Bravo. Ja duket fakti që tura ime në kushtet e shtëpisë, në kushtet e shtëpisë dikush do të kishte thënë duar thatje. Ajo është e sigurt. Ajo është pak poestike. Ke duar të thata? Jo, se ne s'doja thoshim. Më ngeli duke i hedhur gjërat. Jo, se nuk u përmend, tha, po. Gjithsesi e ke, pije vetë të segafredo, mendoj unë, se... Të parën do t'a pi vetë, sot. Është qerasje për shpinë. Ja, shikojeni, sot u tregova një qenie egoiste dhe mora për vete segafredon e parë. Por me një herë, do bëj të tjerat. Jam gati. Ti të tjerat, ti kim tek video dhe ndërkohë ti bë. Ikim dhe i shirojmë dyja. Ashtu tha? Urdhora mina. Uaj, që ti shmë që I njomim. I njomim pak. Do të ti lajmë pak. I thash mua. Ua, dhe çmendu sa herë ti tregoj. Ja, po flisnim për pjesët e thonjve që duhet treguar gjithmonë edhe ne duhet kemi gjithmonë një reagim shumë pozitiv kur na tregojnë. Bukur i kam bërë se i kam bërë ditë. Ua, sa të bukur ti ka bërë, moj. Kjo është. Pas 5 minutash do të pyes prapë. Do pyet, jam gjithmonë gati për këtë. Shiko pak, dhe sot edhe nëse i thua të kundërtën nuk do të mërzitet. Pse? Pse vallë, apo mos i themi të gjitha. Po, mos i themi një. Më mirë mos ta lëm të flas vara. Por dëgjoj pak se ne dhe këtë gjithë njerëzit që shkojmë që bëjmë shërbimet, I kemi ndjekës të emisionit. Po mirë, e lëm të mua be. Ore, I buqa e ke këto ti, jo po kutikla e po gjerë. Po flisnim pra, po I kam thënë që I kam pak të thata. Po kili duke në pyëtur, po. Ku do më qoni për kutikulat? Ku do vemi këtë I kam përburat gërshër 700 herë. Në kësa mila në hima. Të bërë gjitha të dhurat të heshe kutikulash. Se kam përdorë kurca. Po mirë, si dhe që më rapës. Me sa më drejtën, e disa e shtrejnë të është ajo sile, se përdojnë dhe. Ta sjellun më zemë ime. Ikim tek ti ty të më mirë. Ta sjellun më yllë. Shkodra elektronike, gati për Eurovision. Dje ka qenë prova generale? Kanë qenë prova generale, në mos gabohen par dje, ose dje në paradite. Ti e pash video? Ose mund të qenë në darkë ka qarkulluar dje, pasi gjithë janë sensibilizuar për të bërë shpërndarje masive të asaj videos. Unë pres shumë që të ketë mbështetje masive Shkodra elektronike. Do të ketë mbështetje masive, sepse shqiptarët të paktën kanë qenë një zëri për Shkodrën elektronike, nuk është se ka pasur divergjenca, por është shumë e bukur pjesa e fustanit të Beatrices. Unë prandaj e solla si detaj, sepse është një fustan I stiluar nga nëna e saj. Po, fantastik.
Ajo thotë ka thënë shpesh që çdo veshje të saj ja beson nënës. Ja beson nënës, nëna e saj Ina Dema, e cila ka sjellë një interpretim modern dhe prekës të legjendës së Rozafës. Dhe gjithashtu edhe tek kola, ajo ka sjellë një veshje të zezë, një mantel i zi solemn, thuhet, pra që përfaqëson strukturën e fortesës dhe peshën e heshtur të historisë. Pra ata kanë sjellë legjendën e Rozafës në veshjen e tyre, duke qenë se janë dhe Shkodra elektronike. Pra kjo do të jetë veshja përfundimtare e performancës. Një veshje e cila ka shkëlqyer në skenë, ka pasur shumë impakt në skenë. Një veshje e cila sjell edhe një legjendë shqiptare, sjell edhe trashëgimi kulturor shqiptar. Ka mesazh, pra ka mesazh. Interesante, po nuk e di pse mua më pëlqen më shumë veshja e performancës në festival. Për mua janë të dy. E kuqe, është po si monike. Është pak më ka pak përshije dhe modern. Po. Por që ka shkëlqyer në skenë. Kjo përshtatet një skenë si Eurovisioni, që kështu. Ditën e dieshme ka pëlqyer shumë një postim i Arbana Osmanit, që thoshte krejt rastisht isha duke bërë bisedat e mia me Eduardin në shtëpi, dhe ndërkohë po shikonim edhe festivalin e RTS-s. Dhe në momentin që del Beatrice dhe këndon Shkodra elektronike, ndaloj edhe them që nëse ne nuk e fitojmë, ose nëse Shkodra elektronike nuk e fiton dhe nuk shkojmë përfaqësim në Eurovision, s'do kemi shans më të mirë për të fituar ndonjëherë Eurovision ose për të listuar shumë lart. Dhe për këtë kishte shumë njerëz që e mbështesin, dhe kishte shumë njerëz që thoshin po ke shumë të drejtë, është një ndër ato materiale që mund të mendojmë seriozisht që mund të ketë listim shumë afër finales, mundet, madje njerëz thonë shumë që mund të jenë edhe rrëmbyes të çmimit të parë. Unë të doja shumë në fakt se që në fillimet që kur ka dalë kënga ka pas mbështetje masive nga shqiptarët, por edhe nga të huajt, ndryshe nga herët e tjera, sepse ka pas shumë këngëtarë më herët që thonë në Shqipëri nuk na mbështeten, ama Spanja na do për shembull. Në këtë rast ishin të gjithë të unifikuar. Rasti i Ronelës. Janë rastet të cilat bëhen bashkë shumë komponent. Pra, janë raste që një këngë ngjit, edhe në momentin që kënga ngjit, nuk është vetëm zotësia e të bërit të asaj këngë që ka qenë absolute. Ore këta e kanë bërë edhe ta kërcejnë, njerëzit dinë edhe performancë. Është diçka që është një lloj kombinimi të këta të dy, në këngë, në të gjithë faktorët e tjerë të njerëzit kanë ngjitur. Dhe fati e ka deshur të tillë, kjo gjëja ka ngjitur, ata kanë bërë gjithë punën për ta kapur këtë fat që i erdhi dhe për të kapur këtë mundësi, dhe janë duke justifikuar. Prova i ka shkuar shumë mirë. Vërtet. Në skenë kam parë disa rekuizita të ndryshme, që ishin të vendosura si stola të ndryshëm, në fakt, si ngritje nga skena, të cilat nuk e di se si do jetë roli i tyre, pra çfarë performance do bëj Beatrice rreth atyre, por një gjë e parë që skena kishte shumë zjarr, pra gjatë gjithë kohës zjerm, pra kur thot ajo atë bëhet një zjerm, dalin gjatë gjithë kohës fishek zjarre të ndryshme, dalin del zjarr 3D, qoftë edhe në LED, qoftë edhe zjarr tjetër në pjesë e skenografisë. Kështu që besoj se do jetë një performancë shumë e bukur e Shkodrës elektronike. Mendoj që do jetë një përfaqësim që do shkojë më lart se përfaqësimet e tjera që ne kemi pasur. Një pritet të paktën ta kapë top 5-in, po. Po, të paktën unë mendoj që ata mund ta kenë një shans për të barazuar rekordin që ka Rona Nishliu me këngën Sus. Mendoj që mund ta kenë. Pastaj janë shumë komponentë tek të cilët absolutisht ata nuk duhen gjykuar, sepse janë komponentë shtetëror, janë komponentë politikave të ndryshme shtetërore që ato ndërhyjnë. Ne nuk kemi fare se çfarë të bëjmë, ama ata kanë dhe një fat që këtë vit Eurovisioni do ketë një super zhvillim ndryshe nga vitet e tjera. Zvicra ka hyrë shumë seriozisht për të bërë një edicion që të jetë totalisht për të mbajtur mend në historitë e Eurovisionit. Ndërkohë ato që më e vërtetë është shumë suksese. Ato që më kujtohen është Anjeza Shahini, e cila ka qenë për herë të parë, domethënë, përfaqësimi i Shqipërisë në Eurovision dhe pati një listim shumë të mirë, mos gaboj vendin e 8. E 7-ta. Po, e 7-ta, okay. Rona Nishliu që do të mbahet mend edhe për shkak se njerëzit filluan ta lidhin edhe me ngjarjen që ndodhi në Shqipëri, me tragjedinë që ndodhi në Himar, dhe është e treta që në fakt listohet. Dakor, të tjerët janë vlerësuar për prezantimin, për faqësimet, gjitha këto, po këto 3 performanca janë listuar dhe si duket dhe nga kritikët e muzikës, ka filluar që të bëhen si faktor shembulli për përfaqësimin e Eurovision. Por amasi këtë herë nuk ka qenë kurrë mbështetja kaq masive. Jo, sigurisht. Shiko, me Anjezën nuk prisnim që t'ishte edhe mbështetje, se ishte e para. Të dytin, në mos të parin, edhe pse e meriton. Në qoftë se politikat shtetërore shqiptare
kanë arritur të bëjnë punën e tyre, absolutisht mund ta kemi edhe një shans. Këtu atyre, i kemi dhe kapacitetet për të zhvilluar Eurovision? Dhe bëjmë në moj, i gjemë vëndin e pa tjetër. Në momentin që Eurovisioni fitohet, më pas politikat për ta realizuar krijohen, sepse ti merr edhe mbështetje nga strukturat e Eurovisionit, por gjithsesi, gjithë problemi është tek hapësira ku mund të zhvillohet Eurovisioni, por ne kemi treguar tashmë që stadiumi Air Albania është një hapësirë tek e cila ne mund të bëjmë shumë. Kështu që mendoj që në rastin e mundshëm të infitimit të një Eurovisioni, vetmi vend në Shqipëri që do ishte adapt për të krijuar diçka kaq madhështore sa që është skena e Eurovisionit, do të ishte Air Albania, nuk do të kishte hapësira të tjera momentalisht, por që mundet të ishte kjo një iniciativë dhe një nismë shumë interesante që nëse fitoi Eurovisioni, se jo brenda një viti të ndërtojë një skenë fantastike. Atëherë kur nis Eurovisioni? Në datë 13 nis Eurovisioni dhe finalja është në 17 mars. Kështu që gjatë javës tjetër, gjatë javës pasardhëse, do ketë shumë për të parë. Do ju bëjmë sërish thirrje për të votuar. Atëherë nga rubrika kritikët e artit, ecim tek tweet. Bravo. Rej foli në fakt. Gigi Hadid zyrtarizon lidhjen me Bradley Cooper në 30 vjetorin e lindjes. Ka që vogël që nga Gigi? Po. Ne që kemi sa Gigi? Ja sure Gigi! Sa Gigi? Mos kemi në i batutën në i filmi shqiptar. Mirë, e lëm. Sa Gigi jemi dhe neve, po... Ti si e sa Gigi? Dhe më thëmë pak, vogël se Gigi, po ja, le të themi aty o bora i brez. Një brez. Unë e Romina jemi a i brez. Po s'kemi fatin e Bradleyt në këtë rast, ti do me thonë. Si bje. Po a i është, sa vite i bje me i madhë që do t'jetë 20 vite? 20, po. 20, po. Se është përfolur shpesh për diferencën në moshë. I preferuar im, është aktor i preferuar im. Shiko, Bradley kam përshtypjen, është një paket e plot që i ka të gjitha, edhe nuk... Po këto se ka marrë vesh këto lidhjet romancat, nuk ja ka marrë vesh. Po vajzat... Nga Irina, në kjo, nuk e di më thënë. Nga më të bukurat në planet, nga më të bukurat në planet, se tani të kesh Irina Shayk, të ndahesh nga Irina Shayk dhe të lidhesh me Gigi Hadid. Më mirë, brenda standardit. Jo, dhe madje... Po flasë janë dy super vajza. Kur u nda nga Irina, dollën lafe, që u lidh me Lady Gaga, për shumë, pas film. Po, në fakt, po, atyre u përfolë. U përfolën shumë, u panë tek shtëpia, dollën fotot nga obori tyre, dollën tek Gjiro, dollën tek market, ishën gjithandej. Ishte një kimi e jashtëzakonshme. Edhe fillua njerëzit, si mo ti le Irinën për Lady Gaga. Po pse me yllë? Po pse ma është po? Jo, Lady Gaga mund artiste të në ketë diçka. shpirt. Bravo. Mund të ketë diçka e Lady Gaga që se ka Irina, faktin. Po, ka një lloj çmendurie fantastike. Jo, faktin, po flas që, domethënë, ka çmenduri të adhurueshme. Mund të ketë një çmenduri tjetër që është çmenduri artistike që lidh të dy. Po. Se normalisht çështje bashkëpunimi. Në rastin e Lady Gagas për shembull, mund mos ketë atë tërheqjen që ka Irina Shayk. Po. Por Lady Gaga ka kapacitet tjetër, ka një kapacitet tjetër që ty të bën tatuash, pra, e frymëzon gjithë botën e kupton. Nuk është e rëndësishme ti është Nuk është standardi i vajzave të bukura, por është unike. Po, sigurisht, por është e kuptueshme që në jetë nuk është kaq e rëndësishme ti është e bukur, yll dhe gjitha këto me radhë. Është të kesh të shpirtin që ka Lady Gaga. Po, është pikërisht ai shpirti i artistit që ajo ka, ajo të qenit jashtë konformitetit që e bën që t'jetë njeri ndryshe nga tjerët e të tij është pikërisht. Mirë, po ju të dy si thatë më, jemi një mosh me Gjigin thatë? Po. Po Gjigi mami ndërkohë. Si kur më foli mami im tani. Jo, se kështu doni të bëni krahasime ju, po jo në të gjitha aspektet. Jo, tani po ti mos u trego fiks një mami sot. 28 jemi bërë. Po, sa e ka djalin, që ka djal vajzë, se mbaj mëndë? Këtë se mbaj mëndë asë mund tani. E një ose djalë se vajzë do kesin? Vajzë. Por ata, shiko, ata sa e u bë 2 vjeç. Lidhjen, në fakt, se nëzorën një foto duke u puthur për ditëlindjen e Gigi Hadid. Ashtu, a? Që ai e uronte. Mendova se ishte kjo fotoja e zyrtarizimit. Jo, ishte edhe një story që kishte kaluar, që ishte duke u puthur. Se puthen ata? Edhe ishte shumë interesante, por thjesht njerëzit aq deri aty ngelën. Pa miraj sa të ngelen, të mos ngelemi dhe ne deri këtu. Me trashëgimet që. Ishte dhe fotoja duke u puthur, por neve tortën pamësë.
Po mirë, na I kurseve, faleminderit. Po, ja kurseve. Hajde, titulli tjetër, ha të kishen? Hajde Xhan. Të befshën. Zbulohet artistja e parë ndërkombëtare që do të performojë në Sunny Hill Festival. Peggy Go. Është një ndër artistet më të kërkuara të botës për momentin, është DJ, është një ndër performueset më të kërkuara në të gjithë botën. Wow. Është një ndër performueset që hyn në top 10-ën e DJ-ve botëror për momentin. Është një ndër ato persona që luan nëpër stadiumet nga më të mëdha të botës, edhe nëpër evente nga më të mëdha të botës. Është një super artiste. Shumë avangard, që në pamje dallon sa avangard. Po pra, të gjitha vajzat DJ kanë që në pamje të parë dallojnë, janë karakteristike këtyre vajzave me tatuazhe. Po janë super tip, po kanë edhe një pastërti në fytyrë, domethënë, po. Sa po e sheh, domethënë edhe një portret që është shumë jashtëzakonshëm. Edhe ti thua që është fiks nga ato që ta kisha shoqe këtë. Fiks. Jo shoqe, jo. Po, mirë më Romina. Nga shoqe fillojnë. Po, unë ashtu mund ta them, domethënë, deri këtu. Rej, kemi një gjë shumë për të shtuar. S'ka mund, po, shiko, kam një sirtar që është në ëndra, e fuz dhe këtë dhe mbyll. Kam në shtëpi atë sirtarin, e fuz dhe këtë ëndrën tjetër edhe. Gjithsesi, e patë dje videot e Met Gala, nga tapeti kuq, po bëhesh e nami, që kështu nesër do na sjellësh disa video me Met Gala, se ishin vërtet fantastike. Po, veshjet ishin spektakolare. Kanë spikatur shumë njerëz, disa ishin shumë bazik, se s'po e themi që do të diskutojmë nesër, shumë bazik, disa të tjerë ishin. Ndërkohë, ajo që ka spikatur mbi të gjitha ishte dhe Rihanna, e cila nuk e ka fare kompleks të dali me barkun e saj pak të fryrë ose të rumbullakosur për shkak të lindjeve dhe peshës që I ka ngelur nga shtatzania. Dhe për këtë ajo është duar trokit. Rihanna se ka vrarë mendjen kur. Po. Qa është një super prapë është. Po. Që kështu, okej, nesër për Met Gala. Nuk ka qa kompleksit këtë Rihanna. Për mua Rihanna sa po shkel diku, mbaroj vëmendja çdo njeriu. Po. E vërtet. Është një yll bote. Është fakt. E vërtet. Por, unë mendoj që nga data 1 deri në 3 gusht, do ketë super artist të vit. Mendoj që ata do bëjnë një ndryshim shumë të madh në strukturë. Kanë nxjerrë që Dua Lipa ndonjë gjë tjetër apo? Jo, s'kan nxjerrë gjë tjetër, thjesht është konfirmuar Peggy Go si artistja e parë. Por mendoj që këtë vit nga data 1 deri në 3 do ketë artistë fantastik atje, sepse edhe nga vetë komentet edhe nga vetë kundërshtimet që morën Sa të ti do shkoje ti domethënë? Jo, nuk shkoj dot, se unë ato data zakonisht I kime pushime, por që në fakt duhet ta kisha menduar për shkuar, sepse është diçka shumë interesante. Për të parë, por gjithsesi ende nuk e kam ndarë mendjen. Ende ka shpreh. Ende ka jetë. Dil jashtë, Bora. Dil jashtë. Më ke futur vetë, po s'e shpaj. Vetë hapet derën. Buta I jep fund martesës. Bu çfa? Bu. Atëherë, ky është mund të jetë lajm I keq për Butën, por jo për fanset e tij. Bravo Romina. Po pse ka shumë fanse për shembull për momentin Buta që mund të jenë të gatshme të martohen me Butën? Betohem, unë shoh një mbështetje masive të vajzave për Butën. Nuk e di. Vërtet? Po, prej kohësh. Në fakt gjithmonë më ka bërë çudit, po që ja mbështesin e pëlqejnë. Bukur. Nice. Mendohet tashmë që Buta është ndarë me bashkëshorten e tij, me Fjollën, po përballen me një kohë të vështirë. Të paktën këto informacione janë dhënë nga burime afër Butës që në Prishtinë. Ata kanë dhe një vajzë, çifti, por po kalohet një krizë që është realizuar edhe nëpërmjet aktivitetit të tyre në rrjetet sociale. Okej. Pra, është kuptuar që nuk e ndjekin më njëri tjetrin në Instagram, këtu shtohen ato spekulimet për një ndarje të mundshme që mund të ketë çifti. Kështu që duhet ta shohim tashmë, nuk kam bërë asnjëra nga palët, nuk ka bërë deklaratë publike lidhur me martesën ose me një ndarje të mundshme ose me çfarë po kalojnë për momentin, por që të paktën thuhet nga njerëz afër tyre që janë në një krizë të vërtetë për marrëdhënien edhe mundet edhe të kenë filluar një ndarje të mundshme, të kenë filluar të jetojnë larg njëri tjetrit tashmë. Okej. Kështu që duhet parë. Po, do jemi në ndjekje të lajmit. Si është tek në vazhdim. Okej. Na thuaj edhe për vajzat se këtë se dia si detaj që vajzat E kam thënë unë dhe herë tjetër. Po, e ka thënë. S'ke qenë I vëmendshëm. S'kam qenë I vëmendshëm, po ju e dini që memoria ime është 6.8 sekondë. Afat shkurtër. Kemi titull tjetër? Po, kemi plot sot. Hajde njëra. Që kem tjetër me që ka plot? Ha pra. O regjia.
Andi Shehi bëhet baba për herë të parë. Emri i veçantë të voglit. Në fakt, emrin e kishte Amor. Amor, po e vërtet, e pash, po. Sepse u komentua gjërësisht edhe emri, po edhe fakti që Enki, pra partnerja e Andit, nuk e di pse, po i komentonin, Hamit, akoma s'ke lindur, ngele 7 zënë, nuk bëj një vit. Po, shkuar do ta mbaje. Të njëjtën gjë kishin komentuar edhe Angel Shkirës, po Hamit ti se kishe shkuar, edhe Eliona Pitarkës, po Hamit se kishe shkuar. Sikur do ta mbajnë në bark ato. Ato presin 9 muaj, këta nuk presin, nuk di, ka një lloj nxitimi shqiptarët janë të papa. Jo, pa i hyn llogarive ato për shkakun. Kur e ke postuar ti foton, do të thotë që 3 muaj e pak kanë kaluar kur e poston foton. Sa ajo është kur ta thon njerëzit, atëherë ka pak kohë. Edhe fillojnë bëj llogarit, countdown-i, fillon numërimi mbrapsht. Tani çiftet nuk duhet ta lançojnë që në javët e para është xanin, se njerëzve nuk u pritet. Po i bje ishi ta thonë nga muaj 7, po postoni direkt foton e lindjes. Jo, në atë rast gabim prap, në atë rast do thonë, po si s'te erdhi turp, po si s'te Se, e mbajti të fshet. Për se valle ka mbajtur të fshet. Po, se ka bërë veta e fëmijët. Po, se ka, po, fillojnë po e gjitit e spitali, sa vajti. Me qartë. Por të mërshëm si popull, nuk di dhe më thënë. Ja që u bë dhe Andi baba, në fakt me jetë gjatë Amor. Kur e mendon edhe formatin nga i cili doli, mënyra, do më thëmë pati shumë polemika në fillim Andi për lidhjet që pati, të përputhen, e tjere. Po gjithsesi e ka treguar marrëdhënien me Enkin edhe njojën e tyre dhe sa të konsoliduar e kanë ata si marrëdhënie dhe fejes, sepse e di që janë të fejuar, nuk e di nëse. Por që gjithmonë Enki ka qenë ajo që nxjerr videot shumë të lezetshme në rrjetet sociale duke ngacmuar edhe Andin gjithashtu, duke një çift shumë i bukur, shumë i lezetshëm bashkë, dhe tani që u shtuat edhe dashuria në mesin e tyre dhe Amor, besoj se do të ndryshojë gjithçka për ata. Edhe Andi është dukur shumë familjar në të gjitha postimet, shumë i përkushtuar, kështu që e vërtet. Jetë gjatë Amorit. Shikoj se ndryshon jeta. Po, ndryshon. Po pse ma thua ti mua? E kam shumë me goditje të përshëndruar. Shkeme, thua. Po ti ç'ke ja Romina që nuk ndikohet fare? Ja, shive këtë titullin tjetër tani. Ja. Enca konfirmon ndarjen nga partneri afrikan, Mos. Mos me cupë të humbe. Mos me po lihet të djali për të shkuar me. I kam bërë një pyetësor në Instagram, vajzës. Vajzës. Encës Mores është diva. Po mirë, unë i them vajzës se tani është një vajzë e lirë, se që ka thënë dhe vetë. Jam single, ka thënë, dhe jam vajza më seksi e momentit. Atë që e ka. Po. Se shto Enca, kalzum kusho drejse, pa gjumë mund të të lejej. Queen edhe King. Po ju, pse thoni që mund të ndarë për shembull? Mos përputhje karakter. Pra, me shumë mundësi. Shumë mundësi. U aludua që në fillim që e çuditshme është që ata po të nejse. Ne nuk hymë në çështjet e... Gjithsesi, ishte një çift në fakt, ata postonin edhe foto provokuese me njëri tjetrin. Postonin gjatë gjithë kohës, mundoheshin që t'i bënin dhe njerëzve zili. Se t'kanë bërë të zili, e? Jo, po flasë që mundoheshin. Dukeshin si çift që mundoheshin gjatë gjithë kohës të ishin pranë publikut, pranë njerëzve, shfaqeshin shumë dashuruar. Pastaj imagjinoj që asaj u tërhoq vëmendja edhe nga drejtësia, ligji në Shqipëri, nga policia për shkak të një sakrifice që ajo bëri për partnerin e vet. Po për gjelbërimin. Për shtimin e ambienteve të gjelbër. Për ballkonin e gjelbëruar, pra flasen në këtë moment. Por gjithsesi ata kanë nxjerrë momente nga videoklipi, kanë nxjerrë nga prapaskena, nga ushqimet që ata kanë bërë, vendet egzotike. Kanë shkuar në mënyrë të thjeshtë në këto vende egzotike. Po, shiko pak, Enca është shfaqur shumë e dashuruar atë periudhë të paktën, sepse ju bëj një periudhë gjatë kohë që qëndruan bashkë. Po, vjen momenti ndoshta. Momenti disbalancat. Në qoftë se lidhet me një djalë shqiptar, duhet shohim sa do rrije lidhur me djalin shqiptar. S'besoj për gjatë. S'beson për gjatë. Ja. Pse çfarë do thuash ti që ndjen? Po krijon standard, mësohesh me njerëz të standard. Me njerëz të huaj. Po, kulturë tjetër. Kulturë tjetër, qasje tjetër ndaj jetës. Po mirë, më mund të zgjedhësh që ti thotë që ti flasë në gjuhën që i fliste ky afrikani.
Se është çështja e gjua. Ose mund të Ecim themun edhe pak publicitet dhe pak. Kthehemi fare pas pak, qëndroni me. Mos na lini shumë gjatë sa. E kështu, I zgjidhëm të gjitha hallet edhe vetëm një hall na ka ngelur patjetër se si ishte përgjigja gjatë gjëzës dje. Shumë kurioze, po vërtet. Okej. Po. Ja, një sekundë të gjem. Aman. Mos i kërcit ato gishta, Maria. Ke zot. Kam. Kur më përdor, më hedh. Kur s'më përdor, më mban. Çfarë është? Ç'a ishte? S'ka komente. Parashuta. Kur më përdor, më hedh. Po. Edhe parashutën. Mendon ti Bora që më shumë sens kishin opsionet që dha shumë se sa parashuta? Kur s'më përdor, më mban pra. Mos njëri opcion ishte identike ai që mendoja edhe unë. Kush? I fasoletës. Po. Po rest. Dakor. Po s'ne, po nuk ndodh, domethënë, okay, mund ta mendoj në një ditë kur jam shumë keq të m'kapësh ti kështu gafi. Jo, po është thjesht ai momenti Nuk ndodh. Është thjesht ai momenti që ti rri kështu. Jo pra. Si ai emoji. Ore po s'jo, parashuta. Parashuta pra. Kur më përdor, më hedh. Kur s'më përdor, më mban. Ka edhe opcione normalisht, edhe dy opcione që i tha Romina dje vlenin. Edhe një dy opcione që mi truan mua dje prap vlenin. Vlenin dhe cilat ishit? Jo, po thuaj. E shojmë në letë gjëgjës episod? Po. 2 sy kam, por s'shoh. 2 veç kam, por nuk dëgjoj. Me këmb jam, por seci. Çfarë jam? Çfarë jam? Një moderator. Ja, një moderator, gjys këngëtar, gjys gazetar. Çerek së faqe bërës. Si janë ndarë të gjitha për gjysën, gjys tu çerek atje. Gjys tu, po. Se cilit më njoh dhe të më thotë ç'të doj. 2 sy kam, por s'shoh. 2 vesh kam, por s'dëgjoj. Këmb jam, por sec. Çfarë jam? Fotografi. Ja. 9. Fotografia jam. Po mirë është... Nuk është kjo, nuk është. Si shojnë këto? Manikinët. Jo afrove më duket. Afrova se unë menduaj. Si shëndrimi u pre pak në fytyrë. Si mi bërë lexues. Si është bërë kështu. E shikojmë se mos shikojnë gjëkundi, kështu fapë. Patjetër, çdo me mik. Po se ju e dini që unë po frymëzojmë nga jeta reale sot. Më falë, prit më afër manekinit, kush është? Afër manekinit. Jo, tash po frymëzojmë nga jeta reale ditë të sotme për të krijuar. Okej. Jo se thash, nuk ishte vazhdimësi. Muaj, po si nuk i bëre ti këti një kritik se kishte bërë gjëgjëzën që ne sa për lexuam. Ishte parashuta dhe ju balona? Më falë? Ua, mi ma. Më falë? Ua, po mund tjetë edhe balona, se njëta gjë është. Thash unë praj. Jo, unë thash balona di, po ishte me batut. Vlen edhe balona, thash, nuk është se zvlen. Vlen, po pëse s'ma quajt e dje? E po do fiksa të aj. Nëse se jemi të Unë kam bërë deri tani, unë duhet jem heroj punës popullore. Maska, është maska? 1500, jo. Jo? Jo. Kushesh që më shikon ashtu kushesh? Sot, stop dhunës të kur. Lutem në e kurse. Qa s'per, Romina, qar humbe? Në humba, isha shumë fokusuar të gjithë. Me ja prashit e këti në film. Pra, makinet, sa tur për rire. Qfar humbe? Njerëzit duhet të dinë që unë jam i thjesht. Bëj edhe i herë të të fokusojnë. Njerëzit duhet të dinë që unë jam njeri i thjesht dhe bëj ato çfarë më burojnë. Për brenda. Pra, Instagram, Facebook, TikTok mund të dërgoni përgjigjet tuaja gjithashtu, në qoftë se ju keni takat për të ardhur deri tek pallati im, mund t'i fusin dhe letrat poshtë derës. Po jo më tani rrjetet sociale që kështu. Dhe gjithashtu mund të dërgoni përgjigjen në postën time elektronike, e cila është Rejbezhani @nukmuhapshin syt sot .mcn.tv. Okej, super. Ikim dhe teksti. Ecim. E shohim. Kush është teksti për sot? Fladi verës, marin gjallë, një thellë që kam pas një herë. është bërë kënga më virale për moment. Fladi verës,
Ke thënë fjalë për si mbajtë Verës mondial. na u dash ka pak se çiko pas kam çigvat tani. Aha. Pra. Jepi. Ua, nuk e di çfarë ka ndodhur këtë ditë, ndalo të lutem. Do ma përdorësh. Ndalo, mos bëj presë do ma përdorësh një moment. Po mund të kam bërë prezë. Jo, unë e ke të faktuar shif letrën që lëviz, ja. Shiko datën 6 maj. Më mirë ndaloj kënaqësinë në momente, rri dhe rri aty. Dhe vazhdo lexo tekstin. Po, bravo. Kom thon kam ardhur një stin. Shi me pare, Shi dollarët si bin. Të binin sa dollar. Sigur. Shi e star e din. Paret s'po manin. Bin the shit since tin. E thirëm Sweet 16. Maja sjell vetmi e maj qetësin. She's gone with the wind. What if the wind was she? Pra, po sikur era t'ishte ajo. Life's a bitch, një plazh është jeta. Valt gjurmi fshin. Takat hiqi, e bëj shtitje me mu. E baj dashnin si vark në Venecia. House of Cards, Hearts to Cheat. Fly to Mars, pamja m'dzit. I vraj do bars, me më thonë rip. Sytë saj, sit babs, is all I see. Diamanta me amar mishit. Kaltërsi e kjartë, se nala drit. Anin në slidh, magjistar me pik. Ore, qa ka shkrujtë? Ore, qa po lexon, ore, mos ka hapë një tjetër, se s'ka mundësi. Nuk Se din. dimër, gjaku më rrjedh në përvena, jo më pre, aman, aman. Oqean, vija ndarë se mes nesh, aman, aman. Jo më të dek, lem me shprej, qa po ndjej, o gjan. Loti rrjedh, jo në mush detnat me ven, e djerë se gjak. Kur të nga dash të kjo Fladiverës, është kjo? Tani unë lexova MC Kreshën këtu në këtë moment. Tani është lirikale. Po, lirikalin se lexoj dot. Kur pas ka qenë MC Kresha kështu, mërmëndjes. E pa mundur, ja për shembull, në altar vi me jakne e jeans, unaz 10.000 Jordan Freeze, tokis qip kurse i lafet, të kam fol zi për mu, nafte lirë. Ore, ku është Fladiverës, të s'po dëgjoj prapë. Vetëm 1% i rogët. Marin gjallë ndjej në thellë që e kom pas. Ua, po dëgjoj, më në fund, po kuptoj. Kështu isha ta Zemra unë gjova thehet, më tha Viverës. Ta bëjmë se kam fillu. Po, me pasas. Kur njerëzit recitojnë poezi, Do të në impostohen. ekrane janë shumë Potent. E ke kuptuar? Shumë. Zemra thehet, më tha Viverës. Ke thom fjalë, por si majtë e mordial. Mëj vajs. Asnjëherë. Se puna e prej këtë momentin. Asnjëherë. Nuk do vijë si më parë. Po. Ta dëgjoj, ju lutem, regjia. dëgjoj, Vetëm këta Fladiverës, ju lutem, jo ato Aty tjera. është, po. Hapeni rrugën se tonë tsunami. Kjo kënga po bën nami në fakt në Po rrjetet vetëm sociale, kaq, pra, vetëm sa 10 sekonda. Unë kur dëgjova këngën e plot tash, kur do vi kjo Fladiverës, se Pra, ishte njësoj, vetëm. e njëta ndjesi, e njëta Dhe janë të dyja versionet, se ka pas një nga tres, le temi, në rrjet, thot Fladiverës apo thot Thaviverës. Janë të dyja versionet. Po mirë më s'ka. Po mirë, atje lartë del kështu, gjithmonë, kur e kërkon, ose tek search. Jo, kur e dëgjonin, e shkroni Po, gabim, okay. po në fakt janë të dyja. Se njërë thot Fladi, pastaj thot Thaviverës. Është këngë e bukur në fakt, Po e bukur po është. nuk e listoj të këngët më të bukura të duratës. Jo. Mendoj që është një këngë e thjeshtë. Është hit. Durata të shket, se ka dhënë qelluar. kontributin e vetë në këtë. Mendoj që Durata është zakonisht këngëtare e mirë, Po. ka një vokal shumë të veçantë, më të veçantin për mua në troje shqiptare, por
Nuk është se është një këngë që e listoj të këto këngët më të bukura të saj. Okej, mirë. Ecim me të ftuarit direkt, sepse vetëm pas pak, siç edhe tham, që sot do të flasim për ditën e Shën Gjergjit, një festë e cila festohet nga të gjitha besimet fetare dhe duket si një festë e ardhjes së verës, ashtu siç gjithë Shqipëria dedikohet për të festuar në Elbasan, le të themi, e njëjta gjë ndodh në zonën e veriut të Shqipërisë. Dhe ka shumë njerëz që lënë vendet e tyre aty ku kanë emigruar dhe rikthehen në Shqipëri për të festuar ditën e Shën Gjergjit. Se çfarë është kjo ditë, ne do ta zbulojmë vetëm pas pak me detajet të gjitha ritualet, të gjitha manifestimet që bëhen, dedikimi gjithashtu, ritet të ndryshme që kanë vite që praktikohen nga banorët e zonës kryesisht. Por në lidhje me Skype do të kemi studiuesin Sazan Guri, profesori na shpjegon se përse ai e feston prej 10 vitesh ditën e Shën Gjergjit dhe njëkohësisht edhe një shkrimtar që është edhe banor i zonës së Shishtavecit, atje ku kryesisht krijohet e gjithë atmosfera, Zinullah Bala, i cili do të jetë edhe ai në lidhje me Skype, dhe sigurisht më pas do të kemi edhe mikun e emisionit ton, Selam Allaraj, që është pasicier, do të na flasi se sa i mungon atij për të festuar në Shishtavec, në Shqipëri, ditën e Shën Gjergjit. Okej. Një traditë shumë e bukur shqiptare, do t'i ruajmë të gjitha këto sepse aq më tepër që janë edhe pjesë e trashëgimive kulturore. Ka një vend shumë të rëndësishëm. Okej, pastaj më njëherë në studio na vjen atletja Luiza Gega, atëherë ju e keni marrë vesh sepse ditën e djeshme kanë filluar të qarkullojnë edhe video që Luiza Gega ka postuar në rrjetet sociale, po edhe për shkak të lajmit për kandidaturat të hedhura ditën e djeshme dhe në federat, vet Luiza ka qenë ajo që ka nxjerr një deklaratë, ose një njoftim që ka thënë që unë jam trajneri im është tërhequr nga kjo garë për shkak të disa padrejtësive që janë bërë dhe kandidat i vetëm i atletikës ka qenë vetëm Izmir Smaja, po, i cili automatikisht është edhe kryet federatës, të cilin pak Luiza nuk e mbështet dhe arsyet vjen dhe na i shpjegon sot. Po. Okej, më pas. Më pas vjen në studio Alvin Pogoni, i cili është student i inxhinierisë mekanike, dhe Klea Nebia, e cila është gjimnaziste, dhe këta të dy në fakt bëjnë një super dyshe, duke qenë se edhe pse vijnë nga formime të tjera, kanë një pasion shumë të madh për muzikën. Klea në fakt ka një super zë, ndërsa Alvini luan në kitar mrekullisht bukur në fakt, edhe kanë bërë një dyshe janë njohur në një nga koncertet e tyre dhe kanë bërë një dyshe shumë interesante dhe dalin luajnë të dy bashk. Ne do t'i kemi në studio edhe për të rrëfyer pasionin e tyre, por patjetër për të kënduar dhe për të luajtur në kitar. Mbyllim kështu me muzikë sot. Kjo ishte. Po. Kjo ishte, po. Dhe më njëherë nuk bëhet. Të shohim edhe horoskopin, ta lezetojmë tamam dhe më pas do të nisim me njëherë me të ftuarit. Ikim. Dashi. Falhënës ju do të jepni më të mirën tuaj në të gjitha projektet që do të vendosni të merrni përsipër. Gjatë ditës së sotme, do të jeni euforik, efektiv dhe efikas, duke mbledhur suksese dhe pëlqime. Humori i mirë që do t'ju karakterizojë do të ndikojë pozitivisht në marrëdhëniet tuaja shoqërore. Sa i përket marrëdhënies tuaj në çift, butësia do i lërë vendin pasionit. Demi. Shmangni debatet me të dashurin tuaj pasi dita e sotme do të jetë mjaft e ngarkuar për ju dhe do të mjaftoj vetëm një fjalë për të prishur gjithçka që keni ndërtuar prej vitesh. Për disa prej jush do të jetë një ditë ideale për të shijuar shoqërinë e fëmijëve tuaj dhe për të kaluar disa momente të këndshme me ta. Mbase sot ju do i prezantoni fëmijëve tuaj një pjesë tuajën të cilën ata ende nuk e kanë njohur. Binjakët. Mos humni kohë në projekte jo serioze ose të paarritshme, por synoni për qëllime konkrete, që me siguri do të kenë sukses. Simpatia dhe aftësia bindëse e juaja do të jetë një plus i madh për disa prej jush. As vendosmëria për të përballur me mundësi të reja për përmirësim nuk do t'ju mungojë. Disa plane të mirë menduara nga partneri juaj do të gjallërojnë natën e sotme. Gaforja. Qielli është në dispozicionin tuaj të plot, ju ndihmon të jeni shkëlqyes dhe të ngjallni simpati. Në punë do të keni kushtet më të favorshme për të përmirësuar atë çfarë nuk e keni bërë si duhet më parë. Jeta juaj në çift është në momentin e saj më të mirë. Ju gëzoni një ndjenjë harmonie dhe gjallërie me partnerin tuaj. Po, nuk ka si të ndodhë ndryshe, pasi ju jeni një vulkan i desh dhe asnjëherë nuk do i lejoni të mërziteshin ata që ju doni. Luani.
Dashuria juaj do të jetë më se perfekte sot për disa arsye. Së pari, sepse komunikimi është maksimal me partnerin tuaj. Së dyti, sepse keni ideale dhe qëllime të përbashkëta. Në lidhje me punën, një situatë tensioni ju pret. Nuk do të jetë as pak e lehtë përfundimi i një kontrate. Kujdes me shpenzimet pasi gjendja juaj financiare do jetë me minus për një periudhë të shkurtër kohore. Virgjëresha. Momenti reflektimeve të thella për veten, për objektivat që duhet arrihen, për disa shpenzime të planifikuara për shtëpinë tuaj, për kohën dhe mënyrat e nevojshme për të arritur rezultate konkrete. Në jetën private do të jeni më të apasionuar dhe më sipërmarrës se zakonisht. Do të jetoni momente të zjarrta dhe emocionuese me partnerin tuaj, ose do të gjendeni të përfshirë në aventura të paplanifikuara më parë. Peshorja. Shumë mesazhe dhe telefonata do të merrni nga miqtë tuaj. Ata do t'ju tërheqin në programet e tyre të çmendura dhe qesharake të mbrëmjes. Ju kujdeseni shumë për informacionin. Përpiquni të jeni shumë të azhurnuar me teknikat e fundit nëse keni një aktivitet të pavarur. Sa i përket dashurisë, një qetësi e madhe ju pret. Akrepi. Hëna në luan ju bën nervoz. Ju mund të keni të bëni me një ftesë që dëshironi ta refuzoni, por rrethanat nuk e lejojnë atë. Mos supozoni se të tjerë do të përshtaten me nevojat tuaja, ju duhet t'ia dilni mbalën vet. Ndjenjat janë të forta, nëse jeni në një lidhje apo jo, nuk ka rëndësi ajo çfarë dëshironi. Sot është risia. Shigjetari. Ideja për një udhëtim është e mjaftueshme për të mobilizuar imagjinatën tuaj dhe për të ndërtuar një itinerar emocionues. Nëse keni një marrëdhënie të kënaqshme me partnerin tuaj, atëherë merrni atë dhe dilni me miqtë tuaj. Një problem që prej shumë kohësh po ju mundon do të zgjidhet. Mundësitë për t'u takuar dhe argëtuar shumë fishohen dhe ju çojnë në mjedise të reja. Britsjapi. Rendi ditës është vetëm një. Ju nuk mund dhe nuk dëshironi të jeni sipërfaqësor, madje edhe në gjërat më të thjeshta ose më të parëndësishme. Dhe keni absolutisht të drejtë, faktet do ta vërtetojnë atë. Energjia është e mirë, por jo e pashkatrueshme, kështu që është e drejtë të bëni një pushim dhe ndoshta edhe disa ditë pushimi do të ishin perfekte. Duhet të tregoni një kujdes për fizikun tuaj, pa gluten, pa produkte qumshti, pa mish të kuq. Ujori. Hëna përballë shenjës tuaj do të theksojë çështjet e zemrës. Nëse nuk keni angazhime specifike, është më mirë të vendosni të dilni me shoqërinë tuaj. Zgjimi me një migren do të jetë si pasojë e qëndrimit deri vonë natën e kaluar. Qetësohuni dhe mos i merrni gjërat me stres. Peshqit. Ditë e madhe ju pret. Ju do të keni shumë kënaqësi, veçanërisht nëse jeni në pozitë për të patur zili që të mos të duhet i përgjigjeni askujt për atë që bëni ose vendosni. Një dëshirë e madhe për të bërë diçka të ndaluar do t'ju vendos në lëvizje. Dashuria dhe miqësia ndonjëherë kryqëzohen dhe nuk është e lehtë të zgjidhësh problemin. Ditë fitimprurse në punë, për sa kohë që ju i moderoni mirë punët tuaja. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme.